Kosova është dhe do të mbetet një argument i mirë në Serbi për politikanët, të paktën dhe për disa kohë. Nëse një politikan serb do t'i rris pikët në sondazhet parazgjedhore, mundohet të përshtat një narracion ndryshe për Kosovën, por me titull final, do të mbetet pjesë integrale e Republikës së Serbisë. E nëse do që të heqë vëmendjen nga problematikat që një politikan vendas has në mjedisin serb, normal do të shprehet se po, Kosova po na merr energji dhe zbatimi marveshjeve vështirësohet nga lidershipi kosovar, që ne po e tolerojmë. Është e vërtet se Kosova po e bjerë seriozisht energjin serbe. Ministria e punve të jashtme të Serbis është aqe ngarkuar me qështjen e Kosovës, sa të paktën 75% e kapacitetit të saj shpenzohet për dialogun dhe kundërshtit ndaj Prishtinës, shkruhet në një analizë. Në kushtetutën e Serbisë së vitit 2006, Kosova është e përmendur 3 herë. Fillimisht në preambul, ku thuhet se Republika e Serbisë ka në përbërjen e saj 2 krajina autonome, Vojvodinën dhe Kosovën, dhe më pas në nenet për organizimin territorial, në të cilat përcaktohet pozita e krajinave autonome, referuar atyre. Por kujdes, preambula në të cilën përmendet Kosova nuk është pjesë detyruese e kushtetutës, dhe një kleçk ende më e madhe. Në nenin 8 të kushtetutës së Serbisë, thuhet që territori i Serbisë është unik dhe i pandashëm, ndërkaq që kufiri është i paprekshëm. Ani pse Kosova është e ndarë nga Republika e Serbisë dhe e njohur në territorin e saj nga më shumë se 100 vende. Kuptohet se përcaktimi i kufive nuk është pjesë e kushtetutës, dhe momenti kur Kosova dhe Serbia të ulen për demarkacionin e kufive, do të jetë përfundimisht momenti i njohjes nga Beogradi. Pak javë më parë, kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka deklaruar në mbledhjen e Këshillit të Përgjithshëm të Lëvizjes Vetëvendosje se së shpejti Kosova do të aplikojë për antarësim në Partneritetin e Paqes në kuadër të NATO-s, si dhe në Bashkimin Evropian. A mundet që kjo përpjekje dhe retorik të ndi Kosovën? Vështirë të thuhet, aplikimi për antarësim në BE konsiderohet si hapi i parë në rrugën e gjatë drejt antarësimit të plot. Por kujdes, 5 nga 27 shtetet antare nuk e njohin pavarësinë e Kosovës, dhe është e vështirë të pritet që Këshilli i Bashkimit Evropian të mund të kërkojë një zëri mendimin e Komisionit Evropian për aplikimin për antarësim. Ky konsiderohet hapi i dytë. Nëse kjo pengesë do të kalojë edhe Spanja, Kipër dhe Greqia, shtuar dhe Slovakinë dhe Rumaninë, do të dakordsoheshin me vendet e tjera, atëherë mbushje e dokumentacionit do të kërkonte 2 vjet, siç ka ndodhur në rastin e Serbisë. Për fatin e keq, Kosova ka të vështirë këtë udhë. Ashtu si Serbia, me gjithë zhurmën që bën, e di mirë se ka ende një avantazh të voçkël prej përçarjes evropiane. Duke par udhën e vështirë për liberalizimin e vizave dhe mungesën e konjunkturave të duhura, duket se Kosova do të vuajë ende nga burokracia e Brukselit, një fakt që i bën shumë mirë autoriteteve serbe për të hequr vëmendjen nga problematikat e brendshme, me justifikimin e zakonshëm për dialogun me përfaqësuesit e krainës së jugut. Kjo e fundit, por si e pavarur tashmë, i duhet të ketë vija të kuqe ndaj Serbisë, nga i gjithë faktori politik dhe vazhdimi me kujdes i reciprocitetit, që do të thotë njohje de facto centimetër pas centimetri nga Serbia. Sa më e qëndrueshme të jetë në këtë betejë diplomatike dhe me të drejtën ndërkombëtare, aq më e sigurt do të vazhdoj drejt ulse së merituar në Kombet e Bashkuara. E Serbisë, mbase do t'i mjaftonte dhe ideja e dy Gjermanive për të larë atë që bën ndaj krajinave të tyre autonome. Ani pse duke se vështirësia nuk ndalet, këtë e din mirë në Beograd, dhe duke se duhet ta kuptojnë edhe më mirë në Prishtinë.